fundja, kjo është detyra e opozitës. Cila? Të bëj opozit, të kundështoj dhe të hetoj deri diku punën që bën qeveria, të kundështoj. Por ju duket sikur laku po ja shtrëngoni gjithmonë më shumë. Të hetoj, sot rrezikojnë të përjashtohen vetëm sepse bën zhurmë në parlament. Jo vetëm aq, ajo që pam dje nuk ishte vetëm zhurmë e nderuar. Nuk po bëhet vetëm zhurmë. Po bllokohet foltorja parlamentit, po bllokohet sistemi audio i parlamentit që asnjëri nga kolegët pavarësisht kraut, mos ketë mundësin të thot asnjë fjalë në parlament, që në fakt është forumi më i madh i diskutimit politik në vend. Dhe zgjidhja kush është ajo që thotë Rama, votojmë dhe ikim? Absolutisht jo. Por ne nuk mund të vazhdojmë dhe të mbajmë peng të gjitha ligjet për çfarë do lloj arsye. Më lejoni t'ju rikujtoj që në muajin mars të vitit 2023, pra vitin e kaluar, ka patur një bllokim që ka zgjatur 4 seanca. Ju mbahet mend kolegu Spaho që kputi mikrofonat, godiste foltoren. Dhe për çfarë ndodhi ajo? Ndodhi për një deklaratë në lidhje me Kosovën, për cilën u ra dakord, pastaj dhe u kalua ajo deklaratë. Dhe seancën pas asaj filloi prap bllokimi. Pra këtu synimi nuk është njëri komision apo tjetri. Këtu synimi është bllokimi dhe e dim të gjithë shumë mirë që nuk ka lidhje me asnjë nismë të momentit, sepse bllokim ka patur thuajse gjithmonë vitin e kaluar. Është bllokuar foltorja e parlamentit sa herë ka patur sipas opozitës një arsye. Është folur për Megoni Galin, është folur për zgjedhjet, është bllokuar për këtë deklaratën e përbashkët që unë nënshkrua, pastaj dhe u votua për Kosovën, pra është bllokuar për çfarëdo lloj arsye. Pra, në qoftë se arsyet ndryshojnë, problematikat zgjidhen dhe bllokimi vazhdon, do të thonë synimi nuk janë zgjidhjet e çështjeve që ngre opozita. Synimi është bllokimi. Dhe kjo është ajo që ka ndodhur gjatë gjithë vitit kaluar dhe po ndodh ende edhe sot, ku ligje që janë të rëndësisë veçantë, pse ju mendoni që ne nuk kishim përgatitur për diskutuar buxhetin gjatë atyre 2 ditëve të parashikuara për buxhetin? Atëherë po sa keni hartuar. Opozita mundet në një moment të harrojë hallin e vet dhe të diskutojë për ata qytetarë që kanë votuar. Po edhe ju mundet në një moment që ti shtrini dorën e bashkëpunimit dhe të arrini edhe një kompromis me opozitën.